Një sasi e vogël tritoli ka shpërthyer rreth mesnatës në oborrin që lidh dy banesat, e gjyshet Gjisela Malokut dhe vëllait të tij në larushk të Fushkrujës. 9 persona janë shoqëruar nga policia e po merre në pyetje për ngjarjen. Në njoftimin zyrtar të policisë, thuhet se tritoli është hedhur nga rruga në oborrin e vëllezërve Besim dhe Ram Muça, por nga shpërthimi nuk ka të lënduar as dëme materiale. Nuk dihet nëse ngjarja ka lidhje me denoncimin e Gjisela Malokut për dhunë nga ana e djalit të deputetit socialist të Fushkrujës. Vet 24 vjeçarja u tha gazetarëve se tritoli është hedhur nga opozita. Do të është bërë nga Partia Demokratike dhe nga opozita për të sulmuar drejt për drejt, sepse të vërtetën e di unë vetëm unë. Hetimet vijojnë dhe policia pritet të japë sqarime të mëtejshme. Denoncimi i vajzës përfundoi me arrestimin e Recep Rajës, që për momentin gjendet në qelitë para burgimit, me gjithë përpjekjet e Gjisela Malokut për t'i mohuar deklaratat e saj dhe gatishmërinë që tregoi për të pranuar dëshminë e rreme, duke marrë parasysh edhe burgosja. Pas kësaj ngjarje, Gjisela Maloku tha se telefonatën e parë e mori nga të afërmit e Recep Rajës dhe nuk është e kërcënuar nga ata. Ajo thotë se do të pranojë urdhrin e mbrojtjes. Telefonata e parë që unë kam bërë pasi ka ndodhur shpërthimi, ka qenë një kushërit të Recepit Ramazan Raja. Ka ardhur këtu edhe pastaj është larguar, sepse unë nuk doja që pastaj ka vlerëruar policinë. Po pse mendon?